ndimat në Grasanicë, pra apo sillemi edhe ne si duhet ndaj qytetarëve tonë? Është momenti fundit që qeveria e Kosovës me dalë me një plan afirmativ për populatën sërbe, sidomos në dritë të vendimit cili është diskutu sot në Bruxelles, dhe cilin e kemi thonë edhe dyherë të kaluara në emision këtu, që kur kjo ka të bëjë me kjo ka të bëjë me të ardhunat e njerëzve, dhe kur kush normal mundet mi u gëzu, që pas dikush se merë rrogën, pensionin, ndihmën sociale e gjëra tjera. Dhe u po mduku të paralajmëru javën e kaluame që 10 pikësh i Bankës Qendrore do t'i bashkangjitet edhe një 10 pikësh i qeverisë të Kosovës. Ajo që ka sot ndëgjuar prej Zotit Llajçak është që ka shumë pyetje politike cilat duhet të zgjidhen, që të mos ketë, që të mund të ndodhë ky transferi i parave prej Serbisë në Kosovë, të sërbët dhe të tjerët që marrin të ardhur nga Serbia. Si janë vetëm sërbë, janë edhe ka edhe Bosnjak, edhe Rom, cilët e Goran, komuniteti Goran njëjtë. Kështu që unë po pres, nuk po dua kur gjo me thonë, të shofim këtë planin dhe të pikësht të qeverisë, apo du me ndërlidh dishka mas Banjskës, se nuk po ta mundësi. Nuk është që Serbia është ledhatu pas Banjskës. Na nuk, Kosova s'ka ditë me kapitalizu. Kosova s'ka përfitu. Kosova ka shpenzu energji të kërku pri botës t'i vendosën sankcione Serbisë, ven se të kërkon që t'i hiqen sankcionet Kosovës. Edhe unë e kom thonë disa herë, posu heqen sankcione tashën mars, nuk do t'i hiqen gjithë vitit tashën. Na do t'a kemi planin për zhvillim, po Kosova s'do t'merë para pri atyvit. Nuk merë. 350 milioni kemi të blokume derit pri vitit kaljum, ku me ditë edhe sa tjera këtë vit, a për i planit për rritje, Kosovës si përkasin diku 945 milion euro në 3 vjetash. A e është pare shumë e madhe për me mujtë me ashtë lecime u gjujtë. O që ka të bëjë Kosova që të heqen të masa? Po se Kosova tash është në nuk ka më në dëgjim për kërkesat e Kosovës nga shtetet perëndimore, sepse është humbë besimi, është humbë kredibiliteti Kosovës. Më thonë, që ka pëndodhë me zgjedhjet në veri? Kur do të bëhet referendumi për ljargimin e kryetarëve të komunave? Hajde, kjo ka të bëj me regullimi demokratik. Është vetë udhëzimi që e ka bo Kosova, ka kërku Kosova, që e kam pranu gjithë, që të shkohet në atë mënyrë, që u shku në atë mënyrë. Pse për hupim në gjithë shkurtin, për çka për humbet mu i shkurt, kur ato në shrimi u mblodhen për 2-3 ditë. Dhe bëthonë, sërbët e kanë kry pjesën e vetë, populata, qytetarët sërbë të Kosovës, ta është duhet Komisioni Qendrore Zgjedhjeve ta përshpejtoj këtë procedurë. Dhe të kemi referendume dhe zgjedhje të reja në kryet. Kjo është një. E dyta... KCZ-ja ka mandat të bëj këtë? Po KCZ-ja po thotë nemi duke i njehë, duke i verifiku në nëshkrimet. Po, adin, kjo është pak për qesharake, se nuk duhet 3 javë ditë me verifiku aqë pak në nëshkrimet në fundit. E para. Kjo duhet të jetë kërkes prej qeverisë, drejtë KCZ-së që të përshpejtohet kjo procedurë dhe të dilet duhet të zgjidhen kryetarët cilët e kanë përkrahjen e qytetarëve në veri. Pik. E para. E dyta, duhet të dilet me pika afirmative, saj përket tash, saj zgjedhjes 3 të...